Ja, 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 E, I ka zehr bërë gut, rene zehr që ky gut. burri jem. Po mëson gjuhën gjermane Ish online. bin E, kështu Leren. fizikisht kur më vajke, thisha, jo, valla, mos shko se unë jam pak xheloze. E, shuligung, E ka pshtu, e ka e, pshtu. shuligung. Që vesh nine, vesh nine. O, Entschuldigung. o zot, u knoqa. Kallza bënaj sen, kallza se sen s'po një. Në rregull, të kallzoj veç tjera herë më lën rahat në mësimin. Hajde, hajde, më shpejt, hajde. Master Gjerman kurs i ki mundësi me mësu nivelet e gjuhës gjermane prej A1-shit deri tek C2-shi. O kry, Mënyrë intenzive apo qysh ki marak ti super intenzive. o kry. Plus e mira ke kësaj është që e ki një orë falas me këshyrë çfarë Ja, cilësie bre. të lartë e ka ky kurs. Fol me hjën atë me Po, ngu. a do me provu? Po, një mërë ba. Po këta mërë bëbaj kanë para përgatitje për testin Goethe, ÖSD dhe Telk. Po kjo ka pështim. Edhe orarin e kanë fleksibil. Fleksibil, që shpo dhe ishe ti vetë. Ja, valla, unë e fill me regjistru të shky master Gjerman kurs. Fill, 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 me njëherë. Po tuta që s'po regjistron, besa. Ka me regjistru më. Sa herë du të tras në emër Po gaboje po të zemër.